Jemi drejtuar sot gjykatës së shkallës së parë Tiranës, dhomës penale, sepse qëndron në detyrimin e shtetasit Erjon Luan Veliaj të vërtetoj saktësin e shpithjeve të ti. Parashikon ligji që është në detyrën e deklarusit të vërtetoj vërtetësin e deklarimeve, deklaratave apo shpithjeve që ai vetë bënë. Dispozita ligjore që parashikohet në kodin penal është neni mos gabojmë 120 paragrafi 2 të kodit penal dhe dëmi i parashikuar do të shkojë deri në 3 milion lekë të reja në varësi të asaj që gjykata do të vendosë në formë të prerë. Unë deklaroj që ky dëm do të shkojë shtetit shqiptar dhe asgjë më shumë dhe askujt tjetër. Por ajo që jemi sot këtu dhe duhet të përmendim qartë dhe pastër është që drejtësia nuk është vetëm një gjykim. Drejtësia është besim. Vlera e fjalës nuk është një kështjellërore dhe është më e rëndësishme se të gjitha sot për të rindërtuar Shqipërinë dhe për të rindërtuar besimin në institucione. Ne jemi sot këtu sepse besojmë që institucionet vihen në funksionim edhe duke bërë veprime të duhura, duke i çuar dhe duke u drejtuar atyre, por dhe duke i dhënë mbështetjen qoftë edhe politike, qoftë edhe me prezencë politike, që drejtësia të nisë gjykimin, ndëshkimin dhe gjithçka tjetër. Megjithëse besoj që kjo do të jetë një rrugë e gjatë në rindërtimin e mekanizmave dhe institucioneve demokratike, ne do të hedhim secili nga ne një tull për të treguar që bollmë me mashtrimet hedhura në ajër, me njerëz që lihen në poshturave jashtë ambientit dhe mundësive për të ndërtuar Shqipërinë, bollmë me mashtrime që dëmtojnë dhe shkatërrojnë Shqipërinë, institucionet, jetën e njerëzve. Nuk kemi të bëjmë thjeshtësisht me një fjalë të thonë, kemi të bëjmë me një kontratë të pambajtur me qytetarët shqiptar, sepse vlera e fjalës është gjithçka në politikë, vlera e fjalës është gjithçka në shoqërinë tonë.